Është zhvilluar mbrëmjen e kaluar në qytetin e Krujës, ceremonia dhënjes së titullit qytetare nderje Krujës, zonjës Adivije Sharofi, aktore së mirë njohur në rolin e Mamica Kastriotit në filmin Skënderbeu. Drejtuesi e këtij aktiviteti ishte Silvana Brahe. Në këtë takim morën pjesë drejtuesi i Bashkisë Krujës, intelektual të fushave të ndryshme, si dhe regjizori Vladimir Prifti dhe Sad Mysliu, drejtori i Qendrës së Mbrojtjes së të Drejtave të Autorit. Titullin e dha shefi burimi njerëzore pranë bashkisë me Deliu me motivacionin për kontributin e saj të shuar në fushën e artit si balerinë e talentuar dhe për mjeshtrinë në interpretimin e rolit të mamicës, modës së rojton kombëtar Gjergj Kastrioti në filmin Skënderbeu, duke na sjell një mamicë burnesh që shkëlqeu duke lartësuar emrin e shejtë të Skënderbeut, të Krujës dhe të gjithë Shqipërisë. Në mbështetje të ligjit për deklaratat dhe titujt e ndejë në rubrikën Shqipërisë, Këshilli i Bashkisë Krujë, mbështetur dhe një propozimi i goditur dhe shumë idejnë i Shpisë Filmike Produksion, vendosi që zonjës Adivije të jepë të titullin e lartë qytetar nderi i Krujës. Zonja Sharofi së tireve shprehu dhe mirënjohjen e saj për nderin që i bëri këtë qytet. Jam tepër e gëzuar, tepër e lumtur që ndonë në sot, këtu pranë jush, në Krujën që i ka, do të citoj vetëm 4 nga poeti i jonë, Bilbili i Rilindjes. Kruj në qyteti bekuar, pritë e pritë e Skënderbeun, po vjen si kullumbi shkruar të shpëtoj më në dhejmë. Adivije Sharofi ka kaluar disa vite në internim gjatë periudhës së diktaturës.